Sot pas thuajse 2 vitesh, pra më shumë se 2 vite, shtator 2021, shtator 2023 dhe jemi në fund, pra mbi 2 vite. Si është transparenca qeveritare? Si ka rezultuar? Transparenca e qeverisë Shqipëri lëm për të shëruar, për sa i përket tregut mediatik, mund të them që ai është i përqendruar dhe një pjesë e mirë e tregut kontrollohet nga pak kompani. Këto kompani kanë përgjithsisht përbërje familjare dhe ato kontrollojnë një pjesë të mirë të audiencës, por gjithashtu edhe të ardhurave të treg. Dhe kjo i bën ato përgjithsisht të ndikueshëm nga ose ka nga vlerësimi që ne kemi bërë, ka ndikim nga ose risk të ndikimit nga faktori politik, për vetë faktin se pronarët e medjave në Shqipëri përfitojnë subvencione në forma të drejtë për drejta ose të tërthorta nga shteti, ose kanë lidhje direkte me parti politike ose individ që kanë qenë përfshirë në parti politike. Këto lloj subvencionesh që mund vinë në forma të ndryshme, që nga qiraja subvencionuar deri në para të paguara për programacion ose le të themi në shumicën e raste janë shkojnë bizneseve të lidhura të pronarëve të medjave, do me thënë biznese që ato kanë në tregjet të tjera, kur në tregjet të reguluara ku qeveria ka një ndikim të madhë. Kjo pastaj përkthehet në një risk dhe po nënvizojmë është risk, është vlerësim risku, për sa i përket ndikimit politik ke linja editoriale e medias në Shqipëri. Por për punën e gazetarëve dhe të medjave, sipas studimit tuaj, mund të flasim për një lehtësim apo është komplikuar nga krimi i kësaj agjencie, siç është Agjencia për Media dhe Informim? Po varet, ka gazetarë që thjesht e shohin veten si transmetues propagande dhe ato mund të marrin materiale të gatshme dhe pa i vendosur logot që ky është një material propagandistik, mund ta transmetojnë dhe mbase puna e tyre është lehtësuar. Po për gazetarë që respektojnë kodin e etikës së gazetarit, rregullat e të raportimit në mënyrë të pavarur dhe balancuar, sigurisht kjo agjenci nuk është ndim, mund të shihet si një tjetër mjet propagande për qeverinë, po nuk është një mundësi më e mirë për pasur qasje në informacion në mënyrë të drejtë për drejtë. Shpesh herë, ekzistenca e kësaj agjencie bën dhe një lloj pengese për gazetarë që të kenë akses drejtë për drejtë. Për shembull, rasti që një nga produktet e agjencisë është dhe kanali online i kryeministrisë, RTV, nëpërmjet të cilit kryeministria transmeton të gjithë eventet e tij dhe nuk ka një kontroll ose transmetim të pavarur të mediave nga ngjarjet qeveritare. Kjo mund të kthehet në një jo mund të kthehet, po është një formë pengese në qasjen e drejtë për drejtë të gazetarit ke lajmi, ke komunikimi i ngjarjes. Por zotin Nikmeta, ne nuk e kemi parë vetëm tek RTV apo transmetimi i aktiviteteve të zotit Rama, sepse shohim gjithnjë më shumë politikanët kryesorë që krijojnë platformat e tyre dhe në pamje të parë është diçka normale, por andikon kjo pikërisht tek puna e përditshmërisë në medjave dhe sa i përket transmetimit të aktiviteteve, pa të filtrin që ju përmendni. Po sigurisht ndikon, do me thënë që politikanët në Shqipëri, jo vetëm zoti Rama, po edhe politikanët të tjerë, nuk i japin qasjet pavarur media. Media duhet jetë dhe gazetarët për të raportuar mbi një ngjarje duhet kenë akses që në mënyrë të pavarur ato të vlerësojnë çfarë po ndodh. Kamera duhet kenë akses. Kjo është standardi demokratik, ky është standardi një shoqërie të hapur. Në Shqipëri kjo gjë nuk ndodh, kështu që kemi një shtyp të cunguar. Ku ke një shtyp të cunguar, ke një demokraci të cunguar, dhe ku ke një demokraci të cunguar, qytetarët votojnë me këmbët e tyre dhe largohen nga vendi. E kuptoj. Edhe diçka të fundit, meqense sot jemi në një ditë jo pak të rëndësishme, jemi me sy nga Brukseli në pritje të një përgjigje prej atje. Meqense ishte i pranishëm në prezantimin e studimit tuaj dhe ambasadori i Bashkimit Evropian, i cili vuri theksin tek liria e medias, tek roli i medias në Shqipëri, por parë edhe në aspektin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Çdo vend antar që aspiron të bëhet antar në BE, do duhet të tregojë angazhim real dhe në respektimin e lirisë së shprehjes dhe të medias. Sa i kemi plotësuar këtë pjesë? Në që se lexon me kujtesë raportin vjetor të Bashkimit Evropian për Shqipërinë, Shqipëria ka mangësi në shumë fusha për sa i përket lirisë së shprehjes, por në mënyrë të theksuar të lirisë së medias. Ka, siç thekson edhe studimi, një treg shumë të përqendruar në duart e prak pronarëve, ka mungesë rregullimi për sa i përket reklamave që vijnë nga ente publike, ka ente rregullatore, qoftë kjo ente rregullator i medias, por qoftë edhe kontrolli mbi transmetuesin publik,
politik që përbën, dhe me thënë, është i politizuar për shkak të nominimit në krye të këtyre agjencive qeveritare ose transmetuesve publik të persona me background politik, si në bordin e AMA-s ose dhe temi në drejtimin e menaxhmentit të RTS-s, ka problematika përsa i përket zbatimit ligjit për të drejtat e gazetarëve në punë, ka një mëri çështjes që krijon një ambient mediatik ku liria e medias nuk lulzon dhe puna e gazetarëve bëhet shumë vështirë. Duke bërë këtë punë të pamundur, sigurisht edhe publiku nuk informohet drejt, edhe të drejtat e publikut që i garanton jo vetëm nga Kushtetuta e Shqipërisë, por edhe nga le të themi konventa ndërkombëtare që Shqipëria është angazhuar të zbatojë, domethënë i mohohen ato që i garanton në Kushtetutë. E kuptoj. Sot e Likmeta, faleminderit që ndat disa detaje të këtij studimi sot për ne dhe mbetemi në pritje të vendimit të Bashkimit Evropian, shohim se sa vlerësohemi edhe në këtë aspekt edhe pse e kemi qartë edhe në progres raport. Falenderoj. Faleminderit për ftesën.